që të stabilizoj situata, me siguri ato ishin provokimet e Beogradit që të rriste, si të thuash, kapitalin e ti në dialogun me Kosovën dhe të shtonte, si të thuash, presionin ndaj perëndimit me qëllim që të përfitoj sa më shumë nga ky dialog, por pikrisht të tension, por e shfrytëzonte edhe Rusia për të hapur një front të dytë të lufte dhe për pasoj Komuniteti ndërkombëtar, Bashkimi Evropian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës u shqetësuan. Si rezultati gjitha këtyre zhvillimeve, erdhi në 10 dhjetor projekti i marrëveshjes franco-gjermane, një projekt i cili nuk e përmbyll konfliktin midis Kosovës dhe Serbisë, nuk i jep fund përfundimisht këtij konflikti, nuk parashikon njohjen e Kosovës nga ana e Serbisë, sepse nuk do thosha njohjet Kosovës të Serbisë, se Serbia nuk ka nevojë ta njohë Kosova, por Kosova ka nevojë ta njohë Serbia. Shumë njerëz përmendin faktin që njohje e ndërsjellë, për mua nuk ekziston kjo njohje e ndërsjellë, se Serbia është e njohur ndërkombëtarisht dhe s'ka asnjë arsye të ketë nevojë për një njohje të Kosovës siç. Megjithatë janë terma të cilat tentojnë të zbusin ose të ekuilibrojnë qëndrimet e tje si kjo. Jeni kritikë ndaj këtij plani për faktin që nuk përfshin njohjen e Kosovës? Nuk e shikoni si një gur, le të themi, për të shkuar deri tek njohja? Fatkeqësisht unë jam skeptik ndaj këtij plani. Jam skeptik sepse është një plan i cili është hartuar dhe firmosur me 19 prill të vitit 2013. Në përgjithësi, pikat që përmban në plani franco-gjerman i sotëm, i përmbante edhe marveshja e nënshkruar midis ish kryeministrave të kohës, Thaçi dhe Dačić, me 19 prill vitit 2013, marveshje e cila u konsiderua si marveshje e stabilizimit situatës dhe e stabilizimit marrëdhënieve midis Kosovës dhe Serbisë. Koha dëshmoj se mbas 10 vitesh Kosova është përsëri aty ku ishte në vitin 2013. Sepse marrëveshja nuk u zbatua në radhë të parë nga Serbia, më pas ajo që quhet asociacion urrëzua nga gjykata kushtetuese në Kosovë, ndërkohë që Parlamenti i Serbisë nuk e ratifikoi kurrë atë marrëveshje, çka do të thotë që Serbia ishte pa interesuar për zbatimin e saj. Dhe përpasoj kishim edhe kemi patur mbas asaj kohe ngjarje të tilla, drama të tilla deri edhe vrasje, plagosje dhe përdorim armësh, ngritje barikadash dhe gjithçka tjetër në veri të Kosovës. E gjithë ideja është që Beogradi synon të krijojë bindjen në perëndim se vetëm ndryshimi i kufive dhe shkëmbimi i territoreve është e opsioni i pranueshëm për të zgjidhë këtë konflikt. Ky është qëllimi i atyre. Së dyti, ky plan franco-gjerman për mua duhet të synonte të largonte ndikimin e Serbisë në Kosovë dhe të integronte serbët e Kosovës në institucionet e shtetit të Kosovës. Në fakt ky projekt marrëveshje e paraqitur nuk e kryen të funksion. Për kundrazi, akoma rrit më tepër prezencën e Serbisë dhe të Beogradit në Kosovë. Sa ko që Beogradi do t'jetë i pranishëm në Kosovë, sa ko që Beogradi do të ndërhyjë në punët e Kosovës, sa ko që Beogradi do të diktoj politikat e aktorve politik të pakicës sërbe në Kosovë, sa ko që Beogradi do të instrumentalizoj pakicën për jo më shumë se 4-5% të sërbe në Kosovë, aqko konfliktin nuk do zgjidhet. Si pas e Immanuel Kant, çdo marrëveshje ndërkombëtare, çdo traktat paqeje duhet të garantoj paqen, sigurinë dhe stabilitetin midis shteteve ose të rajonit ose të kontinentit. Në fakt, kjo marrëveshje ose kjo projekt marrëveshje nuk garanton plotësisht paqen, sigurinë dhe stabilitetin. Përkundazi, le hapësirë që Serbia të përdorë mekanizmat e saj deri dhe presionet ushtarake që të destabilizoj Kosovën dhe rajonin. Në këtë kuptim mund them që marrëveshja është një marrëveshje thjesht pajtimi për të mos luftuar me njëri tjetrin, por një pajtim
verbal dhe jo një pajtim praktik. Mm-hmm. Nuk prevenon, nuk ka asnjë mekanizëm që ndalon dhe prevenon ndërhyrjen e Serbisë në çështjet e brendshme të Kosovës. Prandaj dhe jam shumë skeptik lidhur me këtë projekt marrëveshje. Se si do të përfundoj, unë nuk mund të parashikoj saktësisht, por jam i bindur që kërkesa për ngritjen e asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë është një kërkesë e cila më shumë i vën flakën Kosovës dhe konfliktit të Kosovës me Serbinë, se sa qetëson Kosovën, Serbinë dhe gjithë rajonin. Kjo kërkesë është jashtë çdo logjike, mm-hmm. për shkak se serbët edhe pa një asociacion të tillë janë të atashuar dhe asociuar me Beogradin aq shumë sa nuk pranojnë ekzistencën e institucioneve të Kosovës. Ndërkohë, në fakt, asociacioni, profesor, për të ndalu pak këtu, asociacioni shikohet me dyshim, letimi edhe nga kryeministri i Kosovës Kurti. Nga ana tjetër, vetë presidenti Vučić që e ka cilësuar këtë projekt letimi apo këtë marrëveshje të sotme si një njohje de facto të Kosovës. Por a ka zgjidhje tjetër Kosova të mos e pranoj këtë marrëveshje, duke qenë se ka, është edhe nën presion, le të themi. Dakord. Nën presion nga Departamenti Amerikan i Shtetit, por edhe në vitin 2013 kur është nënshkruar marrëveshja afërsisht e ngjashme me marrëveshjen e sotme, kryeministri asaj kohe Hashim Thaçi deklaronte pa ndërprerje se kjo me këtë marrëveshje Serbia de facto e njeh Kosovën. Por rezultoi në 10 vite eksperiencë që jo vetëm nuk e ka njohur Kosovën, përkundrazi i ka rrit përpjekjet e saj për ta destabilizuar dhe për ta zhbërë shtetin e Kosovës. Në këtë kuptim unë nuk u besoj deklaratave. Vučić mund të thotë dhe është në të drejtën e tij të deklarohet kësaj, mund të deklarohet edhe Kurti çka nuk e besoj. Mund të deklarohen të gjitha autoritetet ndërkombëtare dhe sponsorët e kësaj projekt marrëveshje, por unë mendoj që në marrëdhëniet ndërkombëtare nuk çojnë peshë deklarimet verbale, në marrëdhëniet ndërkombëtare kanë rëndësi ato marrëveshje, traktate që nënshkruan midis palëve dhe ka më shumë akoma në rëndësi në rastin e Kosovës me Serbinë që garantet ndërkombëtare të jenë të prerë dhe të padiskutueshëm. Jo verbalisht, por duke qenë në nënshkrues pjesëmarrës dhe në nënshkrues të marrëveshjes. Pse në rastin e Kosovës? Sepse Kosova nuk është ende subjekt ndërkombëtar. Dhe në nënshkrimi një marrëveshje midis Serbisë dhe Kosovës nuk është marrëveshje ndërkombëtare. Për shkak se për të qenë një marrëveshje e tillë duhet të depozitohet në Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Por sa kohë që Kosova nuk është anëtare e Organizatës Kombeve të Bashkuara, kjo është e pamundur të ndodhë. Përpasoj marrëveshja mbetet një marrëveshje në vullnetin e palëve për të zbatuar dhe askush nuk merr përsipër rolin e diktuesit për të garantuar zbatimin e marrëveshjes, edhe nëse marrëveshja do të ishte shumë e mirë. Në të gjitha këto pikpamje unë mendoj që Kosova duhet bëjë një kujdes të jashtëzakonshëm. Unë nuk them që Kosova dhe kryeministri Kurti të reagojnë dhe të kundërshtojnë dhunshëm çdo projekt që paraqet komunitetit ndërkombëtar. Por duhet jeti vëmendshëm që projektet që ai mund të firmos ose firmos të mos qojnë në destabilizimin e Kosovës dhe të rajonit dhe të mos qojnë në zhbërjen e shtetit Kosovës dhe prekjen e integritetit territorial të saj. E shikoni të tillë këtë plan? Absolutisht, plani është i tillë, e thashë më parë. Një asociacion i komunave me shumicë serbe në Kosovë do të japi akses Beogradit që të shtoj përpjekjet dhe diversionin e saj për ta zhbërë shtetin e Kosovës dhe për ta ndarë atë ose për të ndryshuar kufit në rajon. Ndryshimi i kufive në Kosovë, madje edhe krijimi i asociacionit do të ketë efekte zinxhir në tek shqiptarët e Maqedonisë, tek shqiptarët në Luginën e Preshevës, tek pakica të tjera që ekzistojnë në të gjithë Ballkanin dhe në gjithë Evropën lindore, por edhe në Evropën perëndimore, por flas për Evropën lindore, sepse pakicat në Evropën lindore ende nuk janë shndruar në ura bashkëpunimi midis shteteve nga vin pakicat ose shteteve që u përkasin këto pakica.